Duket se kanë u hatur ushqim. Kështu edhe po dalë të jetë. Shumë eshtra janë hedhur këtu në lagjen Karagat shtëpijes për të dytën herë me radhë nga një person i panjohur. E kjo gjë i ka shqetësuar banorët. Ai më thonë njëri më parë nuk e bën këto. Qysh shkon shemë më aprur dikush më jashtë ku të shtëpia tina, qysh kishë reaguaj, po shpëdi. Por jo vetëm banorët, era e insektet, këtu po i pengojnë edhe punëtorët që po ndërtojnë një objekt këtu afër. U duhet me detyru na me bë pagesën me i bager, edhe me mbulu atëfar që shrifet këtu vendi se i ke mbulu na. Shefi jonë, vërtet si jonë, na po shefi jonë e ka mbulu se s'ke mujtë për erës dëbë që vike për menajtë. Punëtorët thanë se gjatë të premtës lajmëruan institucionet, por që përgjigje nuk marën. Pe me ngjeset që tash është një orë anca është, s'ka ragu kërkush. Tash na shtarë vjet dikush. Me policinë e drejtërinë e inspekcionit kontaktoi edhe Klan Kosova. Ata thanë se do të dalin në vendin e ngjarjes për të parë situatën. Si pas banorve, një gjë e tillë ndodhi në orët e mbrëmjes dhe se kompania kontraktuar i largoi këto mbetje nga ky vend.